Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Lidhja e besimtarve me zvete kërkon kujdes dhe vëmendje. Në mëngjes e thira një vlla besimtar nga Shqipëria, me cilën s'kisha kontaktuar një kohë të gjatë, dhe e shfrytëzova rastin për t'ja dhënë selamin për të tregu kujdesin për te. Pastaj lexova këtë porosi nga Uvejs el-Karni, rahimullahu ta'ala, dhe doja ta ndaj me ju. Një prej miqve, shokët e ti, i thot Uvejs el-Karniut, silna ja Uvejs bizjarë, na vizito, dhe kujdesu për ne, o Uvejs el-Karni. E i tha Uvejsi, kada wasaltu ke bima hua khejru mine zjarëti wa liqa. Ja mundu të kujdesen për ty me gjera matë mira se sa vizita dhe takimi. Ajo është e dua bi dhahri l'gajb, të lutem për ty në mungesën tënde. Thot pastaj, in në zjarët e vëlliqa janë kati anë. Vizita dhe takimi kanë fund, përfundojnë. Vë dua jep ka thevabahu, kurse sevapi i duas mbetet edhe matutje. Hyqë, sot komunikimi masiv, rrjetet sociale mundësojnë që të kesh komunikim me njerëz të ndryshëm, të cilët nuk mund t'i takosh apo t'i vizitosh, mirë po, për ato mund të bësh dua. Kjo që të mos harroj mirëqenien duke bërë dua për të, sepse siç ka thënë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, lutja e besimtarit për vëllahun e tij në mungesë është e pranuar. Dhe kushtutet për vëllahun e tij në mungesë me leku thotë edhe për ty e njëjta qoftë. Që që të kujdesemi për njëri spaku me lutje tona që i bëjmë, inshallah Allahu na jep për të mirave dunjosë dhe ahiretit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.